A ka ndo një këng cilën e kishe fshi prej playlistës të ande? Apo jo, i do në gjitha? Jo, nuk ka diçka që kisha fshi, me thonë, kjo mos ekzistoft kur. Jo. Ska diçka të ti? Jo, sepse kur ju kom hy me fort dashni, me fort pasion, me fort përkushtim. Ju ke dhonë frymë rana ju kom dhonë shumë kohë, shumë energji, shumë dashni, edhe s'kom liju me dalë diçka që një ditë do të më turpnante. Pa, edhe nuk ka diçka që kshe fshi. Deri sot jo.